edhe ato lojt që i kam luajtur unë kam dhënë angazhimin tim të pashoq. Edhe kështu kam bë një popull të tërë krenar, e dija që kam pas një mbështetje të jashtëzakonshme, mos ceki me rem, po për gjitha troje shqiptare. Sidomos kur era dhe kampionate evropian 2004 në Portugali, edhe aty për të mbetur në histori, për të lënë gjurëm, do të kisha disa minuta lojën e fundit, edhe kjo kam mbet, edhe nuk harrohet të shqiptarët gjithandej, edhe nuk harrohet edhe prej, jëm një falenderus edhe prej gjitha medjave që sërë që vjen kombëtarja Zvicrës të flitet për një kampionat evropian, për një kampionat botror, apo si kjo sot një loj kundër Kosovës që po luhet në Prishtinë, them jëm falenderus edhe privilegjuar që kam mundësien edhe unë t'jap diçka për atë kohën time që kam kaluar. Po, Milan, atëherë pra e përmende periudhën kur ke nisë me lujtë për kombëtare në Zvicrës, atëherë ke qenë shqiptar i parë. Edhe apo na tregon se çysh ndihesh edhe a ke prit në atë kohë që ka më pas kaq shumë futbollista shqiptar që kanë më përfaqësuar Zvicrën në vitet më vjetra. Jo, nuk ka qenë, sidomos viteve temi 2003 dhe pas vitit 2004 ku unë vetëm isha shqiptari i parë. Do të thotë pritshme që do të ketë në vazhdimsi sigurisht se Zvicra ka treguar që ka talent të jashtëzakonshëm, sidomos ne shqiptarët e Kosovës kemi arritur që këto viteve 2000 t'i tregojmë, jo që kemi pas vlera tjera, po kemi edhe vlera nacionale, vlera sportistave të mëdhej, edhe kështu me rend do të thotë mbas me erdhën edhe shumë lojtarë të tjerë si Valoni, Gjerdani, Graniti, Blerimi, Mehmeti, e shumë e shumë të tjerë, sigurisht për momentin ndoshta s'po kujtohet, në fund kemi edhe Ardonin, Uronin, e shumë të tjerë. Do thotë nuk ka qenë asnjëherë që Zvicra do të mbarët prej shqiptarëve. Po kështu si populli kemi treguar që ne me vërtet kemi vlera edhe ato po na shpërblejnë, do thotë pa marr parasysh ka qenë vite të vështira, duhet ta cekemi për prindit tonë. Po këto vitet e fundit kemi të reguar që jemi një popull me shumë vlera. Am të regon, a ka ndiku kjo përgjithsia që na e kemi për me bo popullin ton shqiptar, krenar me neve, me punën ton që edhe ti me konë ma i përgjithshëm edhe kur den loj, me i thonë pak ma shumë zërë për hatër të qësaj që mi bo vendas i tu krenar me ty. Po, absolutisht është një ndjenjë së them vjen nga një vend i vogël Kosova, edhe mundosh që ti jo vetëm ta përfaqësosh shtetin aty ku e ke vesh drezën e asaj kombëtare, po e ke edhe një përgjegjësi ti tregosh atij shteti që edhe si shqiptar i mërguar këto po tregon vlerat një sportisti, vlerat cilësies, po edhe vlerat që edhe pse po luam për një shtet të huaj, po ti me angazhimin të në sakrificën tone po jep maksimumin që aja kombëtare të del fituese në teren.